Lando Çardaku, kampion i vitit 2022 në garën 100 metrave. Është kënaqësi të jesh mes kampionëve? Natyrisht, një gjë shumë e mirë për mua, dhe kjo tregon një formë të ime shumë të mirë dhe një punë që kam bërë me trajnerin tim Albert Marashin. Dhe shpresoj në të ardhmen edhe rezultate më të mira. Ishte e vështirë kjo garë e Elbasanit? Po, ishte e vështirë, ndoshta edhe pak kushtet nuk ishin aq të përshtatshme, por gjithsesi ishin të njëjtët atletë që kisha në Kupën e Shqipërisë, pikërisht këtë synoshat që të delësha i pari. Jeni në moshë të re, por keni filluar me njëherë me të jeni sukseshëm, të jeni dhe kampion e Shqipërisë. Një motiv më shumë për të ardhmen tuaj? Shpresoj që po, në të ardhmen pse jo me rezultate edhe shumë të mira, dhe shpresoj sa më mirë. Keni një dedikim për këtë sukses? Këtë sukses ja dedikoj familjes time, që e meritojnë, por edhe trajneri që ka bërë një punë shumë balëshme me mua dhe kemi punuar shumë fort bashkë. Sa është i rëndësishëm roli i familjes në mbështetjen e mbështetjen tuaj? Shumë e madhe, sakrifica që bëjnë ata për mua është një gjë shumë e rëndësishme për mua dhe shpresoj që me kalimin e kohës dhe me rezultatet e mia që është shpërblej sado pak. Ndërkohë vllaznia është kampion i Shqipërisë si ekip, duke që vazhdon të bëjë ligjin në atletikën shqiptare. Po, natyrisht ne jemi më të mirë gjithmonë dhe rivaliteti është gjithmonë vetëm mes nesh. Por ka edhe disa atlet tjerë që janë nga Korça, Tirana që janë të fortë, por ne jemi kryesor. Cili është synimi për garat e arshme të Çardakut? Garat e arshme është thymja rekordit e të rive në 200 meter, sepse këtë radhë dola i dyti, pasi Franco Burra i thej rekordin dhe ju urojnë sa me suksese sa me të larta. Por shpresojmë 100 meter, pse jo rekord të rriturve. Funny.